gjithve. Mirë se keni ardhur në programin më të ri në Top Channel. Okej. Nuk më merrte. Tani, nuk më merrte mendja që do emocionoheshe pas gati 2 dekadash në ekran, po me sa duket kështu ndodh kur nis një rrugtim të ri, si ky që po startojmë, po fillojmë ne sonte. Por, t'ua shpjegoj me pak fjalë. Ky nuk është një program gossip, megjithëse thashethemet janë pëlqyer, do të vazhdojnë, do të ketë gjithmonë thashetheme. Edhe portalet, besoj keni vënë re, gëlojnë çdo ditë nga lajme gjysmë më të vërteta ose të trilluara ndonjëherë, gjithmonë me qëllimin e audiencës. Por ne këtu do të ulemi ngrohtë, shtruar, ëmbël, edhe do të bëjmë biseda dhe rrëfime të pathëna më parë, por mbi të gjitha të vërteta. Sepse ato që thuhet këtu, se Luana Stopi. Tani, s'duat më mbas kohë, do të ftoj të ftuarën tonë të parë, jam shumë i kënaqur që ajo është një zonjë, në plot kuptimin e fjales, nuk kam patur kur fatin të intervistoj, tet a tet, pra, kokë më kokë, dhe kam shumë përkënaqësi të ftoj Grida Duma, si që nuk e keni njohë më parë. Mirë se u gjej. Duar të rëgjitit janë për ty. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Së pari këna i si. Për mua e gjithë shumë. Uroj që hyre me këmë në djatë. Se je para fare. Po mos jonë me këmë në djatë, kush do hy? Pikrisht. Pra ndaj morëm një politikanet të djatë, por vetëm për politik nuk flasim sonte. Do përpichemi se është që ti jetë të E di që e ketë vështirë. Mua më në jetë në një parë. Grida Duma, basë e mbasë e si rallë herë, që të shmangim pak stereotipet, bëjnë bashk bukurin edhe mënqurin. Po më thuaj pak njerëzit, qëfar shquajnë të këty të parën? Të parën? Të parën. Êshtë për të gjithë, e vërtet edhe për mua, do më thonë. Imazhin. Imazhin, bukurin. Letë pranojmë që është imazhin, do më thonë. Imazhin nuk është thjesht bukuria, është stili, është gestikulacioni, është prepotenca ose jo. Dhe pastaj? Futet në paj arma jote më e fort. Dhe pastaj, po, duhet t'jesh e fort për t'ju qasur asaj që presin. Është një lojtare jeshtë zakonsh me fjale. Të ullë. Faleminderit. Tani, përveç emocioneve që kam, se është natyrisht programi parë, i se Luan Topi, është, duhet dini një gjë shumë e vështirë të knaqësh Grida Dumën. Dhe më dhe nuk i bëjnë përshtypje komplimentat, nuk është se preket shumë ose nga të smohet shumë kur i thuaj që je shumë e mënqur, ke një mëndje brillante, je shumë e bukur, nuk bënë shumë intervista me qef majhë sa di, uroj të ashioj këtë të sotmen. Tani, një nga të smim të vogël të parë, kur ishte hera e fundit që të karaur fort zemra, po ndërko të shë nga të smuar edhe mëndja në të njëtën kohë, dhe më thëmë. U kjo ndodhë edhe duke ardhur këtu. Vërtet? Po. Po e marë si kompliment. Mereni si të vërtet, do më thënë. Ndo shta edhe duhet në thënë këto të vërteta, se mendojnë që, sidomos rinia, mendojnë që sa më shumë ke eksperienca, ishë më pak je emocionale apo je indiferent pëstaj. Ndërko mua më ndodhe ndryshme, do më thënë, sa më shumë kupton që ke përgjegjësi, ishë më shumë të rritet tensioni, ishë më shumë të rritet alerti. Dhe po, më rritet tension. Unë jam njëri që kam tensionin e tim biologjik të ullët. Kur vi në një intervist që e dua të dalë mirë, dhe po rehatojmë të një. Oke, rehatojmë. Kjo është më rëndësishme. Që dua të jem mirë, pa diskutim, unë kam një emocion që kam shumë e natë që e kam. Kështu që pa diskutim, e them dhe të një, kam ardhur me atë bam, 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 që gjërat të shkojnë mirë dhe të dalin mirë. Ja, dollëm të emocionojmë Grida Dumën, qoftë edhe për pak sekonda. Mirë, më pëlqen, auguri mirë kjo për të njësur. Po do thoni pse nisëm kështu. Shojmë pak materialin. E bukur, hermetike. Qëndro me të sa të duash. Ajo do të flasë, aj sa do. Kërko për i saj qëfar të duash. Ajo do t'japë, aj sa do. Tek marja dhe dhenja në një raport, vetëm këtu ndalet. Vishët dhe gatuan vetë. Arkitekte shtëpisë saj. Perfekcioniste.
Madje gratë dhe zonjat, se din shumë mirë që edhe po ti ndihmon njëri, më mirë se vetë nuk ja bën ndokush punën. Çe thos ti erdhi? E pëlqejn meshkujt gridën? Kishë thënë për ty që je e bukur, po më pas ngënjyer. Të kanë ngënjyrsh. Që ke shumë e bukur. Faleminderit. Sa strategji bëhen për të tërhequr vëmendjen? Grita Duma nuk është bërë as e mençur, as e bukur sot. Ajo ka qenë gjithmonë e tillë. Lojtare fjale, me mendje të mençur, me kontroll mase. Legitimitet për të gabuar. Unë do provoj shumë herë derisa të shkoj tek vetja. A do t'i pëlqejnë Gritës këto përcaktime? Është nesja ime. Faleminderit shumë. Grita është një mendje e fortë dhe këtë se luan topin. Je dakord? Të pëlqyen përcaktimet që kishin përdorur? Hermetike, o, janë të gjitha që të ndryshojnë javën, jo ditën. Do të thonë të pëlqyen. Po sigurisht. Po këtë që pëlqen të bëj gjithçka vet. Je vërtet kaq fanatike, thonë zë. Pra në kuptimin që do vetëm gjërat që bën ti. Jam. Mund të drejtohem me ti, shpresoj. Jo, me kënaqësi të plot. Jam aq shumë sa nuk besoj tek interierët, nuk besoj tek kuzhinierët, nuk besoj tek strategët. Çdo gjë, në çdo detaj, është shiko, dora jote. Kështu ka ardhur, Erion. Do me thënë, për shumën, shpia është një gjë e cilat personifikon si individ. Unë e kam provuar një herë ta redoj me të tjerë, edhe një vit e gjysëm si kur sisha brënda gjëstime. Kjo nuk do të thotë që unë ti më bugur ata din më keqë. Kjo do të thotë që duhet të personifikoj gjëja. Dhe unë jam imponente. Po të hysh në shtëpinë Grita Dumës, flet që është Grita Duma. Por, letë këthemi pas në ko, si ka qënë Grita Duma, kur nuk ishte kjo politikania që ne njojim sot. Flasim vite më për para, para se t'ishte e famshme. Si ka qënë? Më përshkruajnë si fëmi plëtsisht heshtur. Ime më thotë që mund të më lije në divan me tre gjërat mija dhe unë mund të rija me orë dhe të vëzhgoja ato gjëra dhe mos lëvizja fare. Që s'ka asnjë lidhje me ato që unë shfaqem sot. Pa dyshim, jam përgjatë gjithë rritjes time i njëjti individ në thelb. Do me thonë, nuk ankohem, nuk justifikohem, marë më shumë përgjegjësi me veten se me tjerët, kritikoj veten më shumë se tjerët. Jam kurioze. Fajsoj veten, edhe kur gjërat që nuk shkojnë edhe jo prej meje, më shumë se sa këdo tjetër. Dhe kjo është gjëja që më rëndon më shumë. Do me thënë, me gjithse këtë ja them pa fund kujdoj që mundem që qlirohu, e kuptoj që kjo është një zakon, le themi jeta që më është bërë refleks që të marë për sipër. Pjese jotja. Ke qënë vajze përgdelur në familja? Jo nga prindrit, kam qënë nga gjyshi. Sot kudo që hynë jam e sigur që bje në sy. Po në shkollë, ishe vajza që binte në sy? Absolutisht po. Po, që atëherë? Absolutisht po. Po ke qenë vetëdijshme për këtë gjë? Për këtë lloj fuqie? Se është një lloj fuqie. Kam qenë vetëdijshme, kam jetuar natyrshëm, nuk më kanë bërë në... Dhe këtu është më shumë se ime më i matë, shumë lapidar për mua këtu. Nuk më kanë bërë asnjëherë të mos ndihem mirë që po jam në qendër të vëmendjes. Domethënë, e kam përjetuar mirë si një natyrë time. Do me thonë, Erion, një nga gjërat që unë mendoj që shumë pak mund të këtë ndodhë në Shqiprinë para viteve 90 apo 91-shit, 92-shit, është që unë kisha një qenë stani apo qenë të sharit, ishte i madhë, unë jam rridur me qenë të sharit, 3-4 të atilë në borë. Janë një detaj që nuk e dija, shumë i bukur. Janë, do me thonë gjëja që vuaj më shumë që nuk kam një shtëpi private, është që nuk kam një qenë të atilë, sepse ashtu jam rridur në fëmiri. E kuptoj. Dhe edhe shkonim plazhe me qenin, me qenë madje, dhe shkoja edhe në shkollë me qenin që më shoqëronte, kam pasur edhe një motor të vogël kur shkoja në shkollë, në gjimnaz. Motor? Do doja shumë të shija në një motor? Po, është pjesa ime që i pëlqej më shumë vetes. Po, vazhdo? Edhe kur ditë flasë për motora dhe motorve, dhe për kubikët e motorve. Vërtet? Po, vazhdojnë të, dhe më dhënë, të aprovosh ose të ngasësh një motor? Po, kur kam shkuar tek prindrit në New York, po, e kam tentuar. Po, këtu jo më. Dashurin e pare, mbajnë mëndë? Kur ka qënë? Besoj që mbajnë mëndë gjithë. Gjimnazi është, pa tjetër. Unë jam njëri, shumë njëri. Si gjithë. Po, me 2-3 fjali, qëfar më në mënd nga dashuria parë? Disa për shumë ka një përjetim tjerë zakonshëm, disa shumë të vuajtur. Varet nga, si ka qënë kjo dashuria e parë?
e shëndetshme. E qartë. Në këtë sens, kam parë fate që pikrisht fate shoqesh, vajzash që pikrisht e kanë pasur të pashëndetshme, le të themi, dashurin platonike të parë, shumë gjëra kanë dashur shumë kohë të rimarin veten për të ardhur tek vetja. Dhe prandaj e them të shëndetshme, nëse asnjërit nuk i thyet zemra, domethënë nuk është njet. Atëherë pas jetero. Ke thyer zemrën dashurisë së parë, me sa po kuptoj. Nuk e di, në ja kam thyer. Mendoj që është ky variabli më shumë. Do ndalemi tek një tjetër moment, besoj mbase ndër më të rëndësishmit në jetën tënde, mëmësia. Sa vjeç ke qenë kur je bërë nën? 28, 29. 28, 29. E mbajnë mend emocionin? E përshkruan dot sot? Me pak fjalit, kuptojme, se. Do me thonë, besoj që është lloji emocionit që mund kalojnë në etapën tjetër në jetë. Pa dyshim, emocioni ka qënë një frik e të mërshme. Frik? Frik absolutë. Nga qëfar, nga se? Do me thonë, unë jam njeri që, ndoshta dhe formimi filozofik, do me thonë, ka bërë një moment të dua gjithçka dhe një moment mos dua asgjë. Unë kaloj në dy ekstreme, krejtësisht rehatshëm dhe ekuilibrat mes i kam vështirë. Që do të thotë, një gjë e dua plotësisht ose një gjë nuk e dua fare. Dhe nuk di të mesme. Jo, nuk e di fare. Domethënë, në jetën time nuk e di këtë. Domethënë jam totalitare në jetën time. Nuk kam qenë një fëmijë që i donte fëmijët. As kur kam qenë 15 vjeç nuk i doja fëmijët e vegjël. Dhe kur Darini erdhi, një gjë mu thye plotësisht. Nuk kisha absolutisht në të gjitha senset e mia luksin të mendoja që mund të mendoj vetëm për vete. Më kishte ikur vetja, edhe ishte e tmerrshme. Domethënë çdo gjë që un mund ta merrja deri në atë moment, do ta bëj doli s'ka rëndësi, do ta provoj, shkon s'ka rëndësi, un dita riboj, un kuptova që kur vjen fëmia yt në jetë, ti nuk ke shanse të bësh gjëra pafund. Ke vetëm shansin të bësh gjëra thelbësisht për atë si fillim dhe pasaj për veten tënde. Kjo është nëse do të jesh i përgjegjshëm dhe do të jesh. Ka dhe që mund mos të duan të jenë, po kjo është instinktive në një mënyrë apo një tjetër. Patjetër. Më sa kuptoj djali është pika jote e dobët. Po kjo është e natyrshme, besoj për këdo. Është fëmia pika e parë e dobët edhe e parë dhe fundit gjanëm, për mua kështu është. Je ti nëna klasike shqiptare që bën çdo lloj sakrifice për fëmijën. Dëgjoj shumë që thonë rreth e qarë, do me thonë, do të shkri gjithë që kam edhe do të qoj fëmijën në universitetin më të mirë. E kjo është një qëndrimi se cilit, apo. Unë për shumë nuk mendoj që universiteti më i mirë automatikisht tjep të ardhmen më të mirë. Unë mendoj që njeriu duhet i marri të gjitha gjërat në masën e vetë, në kontekstin e vetë, nuk ka nevojë sepse të shkojë në majtë të Londrës, nga një shoqëri ballkanike dhe të konkurrojë me elitën e Londrës që ka një rrjet tjetër, ka një network tjetër. Çka do thotë që modeli parë që japim ne fëmijës është modeli i vetes. Se ndërkohë që ti flet, ne shohim edhe fotot e tua me Darienin, edhe kjo është po, është ale me djalin. Ditë e Darienit para 3 vjetësh në një obor të miqve tan. Çka do thotë që tani është dhe më i rritur, edhe çfarë raporti keni, jam kurioze. Miq, shok apo mami është mami? Unë jam autoritare në fund. Dhe jam super fani gjithkohon me të. Fani, argëtuese. Po. Ai nuk më thret mami. Ka pasur një moment vetën, një kod vetën që më thriste maj. Pastaj kaloj tek mother, pastaj kaloj sepse ke parasysh adoleshentët që flasin anglisht përgjithsisht. Tani jemi tek shefe. Shefe. Erdhe shefe? Shu që... Ok, shefe, ju jetoni bashkë aktualisht, apo jo? Po, sigurisht. Po, e mendon... Jo, sigurisht, por... Kur mendoj... Unë kam bërë një gabim me Darin. Unë të nesërmen, e mendon... Kam fjetur shumë gjatë me Darin. Tani që është i mafë, kuptohet që në një herë dreka, po? Unë shkoj të këtë ka i thënë, unë futën pak tu, i thotë jemi ngusht. Nuk e zëmë më krevati, shefen. E mendon në ndonjëherë të nesërmen, kur ai të ikë edhe të krijojë jetën e vet, familjen e vet, të trëmb ndonjë gjë në këtë drejtim? Jo, s'më dhom fare. Jo, trëmb e kam fjalën. Një lloj frike. Jo, fare. Kam shumë frikë po ta mbaj ngjitur. E kam parë në modelin shqiptar, më dhom modeli shqiptar që
i sklavrojnë fëmijët. Sidomos djemt në base. Sidomos djemt. Okay. Ka një tendencë të nënave për të trajtuar djemt si protektorët e tyre në raport me problemet e tyre. Unë e di që kam shumë gjurmë tek ai dhe e di që do jem sistem krahasimor për të, njet, por që të merri më i madhi imi është që ai të mund të më ketë mua në modelin e vet në çdo gjë. Unë besoj që ai duhet presi që jeta ta surprizojë. Të të ngacmoj pak se nuk e di kush është zonja apo zonjusha në fjalë me të. Ktu është Geri, motra ime, që ata të dy janë, ai nuk e ndjen që e ka teze. Geri aty është atë zonë në fakt. Me do vazhdisht një shoqja e ti, me thënë të drejtën. Jo. Edhe duhet të ngacmoja për shumë, imagjinoni dot grida dumën vjerr. Well, e mendon ndonjëherë, mendon? Jo, jo, jo me këtë termin, se më bezdis shumë ky termin, do me thënë, por që pa dyshim, nuk kam përqen kurra i njeriu që konceptohet me këtë vjerën, do me thënë. Unë i di hapsirët e mia, unë i di distancat që do mbaj me shoqet dhe me partnerit e darjenit, por pa dyshim që hyke njerëzit që kishtë shkruar, më kujtua të një, kishtë shkruar Arbana Zhara që e du shumë, në këto ditët e revolucionit në të grave në Iran, një shprehje që më emocionoi, por që më ka përcjellë më deri në gjithë rrugës tonë. Shprehja ishte: po rris një djalë për të cilën vajza jote do të jetë gjithmonë e sigurt me. Ishte anglisht. Shumë bukur. Dhe unë i kam thënë atij që midis mashkullit dhe burrit është një botë në mes. Dhe që ai është handsome, është i pashëm. I ka të gjitha, domethënë. Por ai duhet të jetë burr. Dhe kur që të jetë burr nuk do të thotë jetë i fortë, do të thotë jetë i madh. Dhe që dhe jo vetëm fizikisht. Të jetë i madh shpirtërisht, të jetë i madh në mendje, që të jetë i madh duhet të di që roli i burrit ndaj cilës do gruaje, vajze, shoqe, partnere, është shumë herë më i madh se roli i saj ndaj ti. Është shumë herë më i madh. Kam një pyetje që besoj kanë shumë nga publiku. Pse kaq hermetike grida duma kur vjen puna tek jeta private? Dhe mos më thuaj atë shprehjen klishe, po sepse është private. Ka shumë politikanë, ka shumë njerëz të famshëm që ndajnë nga jeta e tyre. Shiko, unë nuk jam absolutisht personazhi i klisheve të zakonta. Nuk është absolutisht sekret dhe as ka sepse të jetë si kufi, fakti që goditjet ndaj meje ka ndodhur gjithmonë në sferën e personales, le të themi kështu. Pamjes personit e tjerë e tjerë. Po të mendohem pak, sigurisht atëherë gjithmonë nuk më ka ardhur mirë, goditjet nën brez, të cilat nuk janë asnjëherë normale. Dy gjëra më vjen mirë nga kjo. Një që pavarësisht se sa shumë më ka shkaktuar mua traumë, mërzi, tjerë e tjerë, asnjëherë nuk jam kthyer. Sepse çastin e parë që do doja që të thoja të vërtetat e mia, që jam e bindur, që çdo grua së pari, pastaj shoqëria në tërësi, do t'i mirë kuptonte dhe do t'i pëlqente madje, ma lejo ta kem këtë mungesë modestie, sepse njeriu në vërtet ashtu siç është e pëlqejnë që të gjithë, pavarësisht se është i ndryshëm, edhe po të jetë i ndryshëm. Përsëri do të isha pjesë e një lumnaje, le ta themi kështu, që nuk do të ndalonte përsëri. Shqipëria nuk ka ta banë ende. Të kuptoj njerëzoren nga jo njerëzorja. Shqipëria nuk ka ta banë ende që të ndaloj diku ka një minimum ta bani për arsye të tjera. Kjo e ka bërë që njerëzit që kanë qenë rreth meje, përveç meje, ta vuajnë shumë. Ta vuajnë shumë, njerëzit përreth teje. Jetën time publike dhe le të themi vetë për mbajtjen time dhe atë që më është dashur mua të duroj. Me aq sa mund të jap grida për tek sa i hermetikes. Është e hapur grida duma për dashuri? Sa intrigon burrat grida duma? Sa tërhiqen të tjerët prej meje? Nuk e di, mendoj që i dukem e largët. I dukesh e largët? E largët. Absolutisht po. Do me thënë, besoj që shumë gra që janë pozicionin tim dhe që kanë një statur të caktuar, sidomos kur merren me politikë dhe kanë këtë fashionin e të fortës, le të themi kështu,
kjo mund të ndodhë, po unë nuk shikoj aq shumë. Do me thënë, nuk disë që ndodhë, sepse nuk vjen deri tek unë. Nuk ja dalin dot? Po kjo jo, jo. Po pse? Dalin. Do me thënë, për ta kuptuar, besoj, ka përpjekje nga më të ndryshmet. E para njërë, kjo nuk mund jetë në shumës, sepse ka një gjë, Erion. Vjen një kohë, vjen një moshë, vjen një eksperiencë në cilën unë nuk presë t'ja dalë tjetri. Unë mund të zgjedhë. Si çdo gjë tjetër në jetë, kur ke një eksperiencë caktuar, le që këtë sjellje nuk e kam pasur kurrë. Nuk kam pasur ndonjë sjellje që pres të më thon, pres të më vin pas, pres. Njerëzit që i pëlqej. Dhe bëj diskutimin dhe ndaloj diskutimin ku dua unë, domethënë. Nuk kam pasur ndonjë situatë që të presit ja dalin ose jo tjerët. Jam shumë në kontrol të ngjarjeve të mia. Por me një fjali, je e hapur për dashuri? A jam unë hapur për dashuri? Po, për të dashuruar. Ju a them me bindje, hapur, pastër, thjesht, është e vetmja gjë që s'duhet mungoj në jetë. Jo jam unë hapur. Duam që të flasim me dikë tjetër që besojmë që të një shumë mirë. Po, që të një shumë mirë. Okay. Dhe mbase mund ta rrëfej disa gjëra që nuk i kemi zbuluar më përpara. Okej. Okay. Është një mikja jote. Vërtet? Po. Okej. Okay. Nora Malaj është në lidhje të drejtë për drejtë. Natyrisht ka gjithmonë që Eminenca Gri nga mbrapa. Mos e thuaj të gjitha. Jo, okay. Pare. Çfar nuk në ka thënë Grida Duma për veten e saj, Nora? Si ka qënë ajo? Si e mbajnë mënd ti? Unë nuk them si ka qënë, po them si është dhe si do tjetë. Ajo është një personazh shumë interesant në gjitha radhën e grave shqiptare. Është Bibi Zgrinja së forë dhe Gruja së bukë. Është ajo goca që kur ka qenë adoleshente, kishte pasion motorin dhe ishte një motoriste e papar. Aq sa ishte babi Gjimit pa leje. Por, është edhe ajo goca që kur familja vendoste në rregulla për të paraqitur estetikën femërore, ishte violinistja më e mirë, ndonë se e mësonte, edhe se e donte, po dhe se duhet të sillej si vajzë e butë dhe me parametrat e kohës. Pra nga ishte që të tre... Zonja vajzë, se ajo moshën gjithmonë po e sfidon dhe nuk do që të rritet asnjëherë, është e fortë dhe e butë herë, një herë asnjë. Është e fortë se është shpirt rebel dhe ka rebeluar tërë kohën me idealin e plot të rebelimit pozitiv. Dhe është e butë se është shumë femërore, di të djej, di të doj, di të mos paragjykoj, por di edhe të mështetë. Pra rebele dhe ndjeshme njëkohësisht. Nora, çfarë mund t'i thoje sot Gridës publikisht që mbase nuk ja ke thënë asnjëherë? Ta jetoj jetën me këtë dimension, ashtu siç është, le të jetë gjithmonë vetvetja. Dhe të mos bëj kompromis, se antikonformisti është më i mirë se konformisti. Faleminderit. Nora Malaj, faleminderit që ishe me ne sot. Unë di që të pëlqejnë sfidat, edhe kur i sfidon të tjerët, por edhe kur të sfidojnë. E shijon. Të dyja, po, njësoj. Të dyja njësoj. Po, nuk e ndaj dot cila më shumë. Duam të sfidojmë pak. Të ftoj të ngrihemi bashkë. Patjetër. Dashur Grida, të përgëzoj për arritjet e tua. Që je një femër shumë e suksesshme, këtë se luam topi. Na kanë thonë që ke studiuar për violin. Dhe na hapim një sfidë për ty, do të sjellim dy violina në studio dhe do shohim kë do të zgjedhësh ti. Ne të dyja do shihemi javën tjetër. Mirë, kuptova. Vajzat duan që ti të zgjedhësh një prej violinave. Tani normalisht kjo duhet të jetë është shumë vite, bëhet fjalë që në gjimnaz që unë kam lënë violinon. Kjo është një 4-4-tat.
pa diskutim. Brano që ato dhe këtu ti e dëshmitari që unë se kam dëgjuar më përpara. Dëgjuar, jo, realisht nuk kisha dëgjuar, është Libertango, që pizzajola që unë e pëlqej shumë. Okej. Kjo duhet të jetë një 2/4, se diferenca në katë madhe, kjo duhet të jetë një 4/4 që është për moshën time. Unë nuk e kuptoj dot, por është masa e violinës në për secilin, kështu që kjo nuk mund të jetë për mua. Pak sekonda, ne do na i kushim kësi. Se kemi thënë është Grida Duma si asë njëherë më parë. Nuk e disë më nuk kjo është e pa mundur, o? Tu është e pa mundur, po... Të gjo, Erion. Eduard Rokitje. Erion. Ajo që të ndonë, është që kur unë eci, kokën e mbaj kështu. Kjo ka ardhur si pasoj 9 viteve që i më, më bëndë të gjithë kohën të rja kështu. Po? Pas të e thosht të dorën, dhe dora kur vendosi, që është këj pozicionin, a këtu, a këtu, dhe gocat ku shëti në shojen, duhet rije dhe këtu gjatë. Tani, unë nuk e di nëse përdorin të njëtat metoda sot. Ska problem, përdor qëfar dëlloj metoda të duash? Nuk kam asë një mundësi, sepse jam të thonjë të gjatë. Dhe po të ma kishtë të thonë, mund të dhe tisha pregatit pak. Kështu që... Forca, duhet rukitje! Falimderit, Grida Duma! Falimderit! Po natur nëse do ishte. Falimderit shumë, sorry që keni qëndru ka gjatë. Urën që ta kishë juar, e them me gjithë spirt. Më futët në emocion tjetër, më futët në sfit tjetër, më solët me emocione do dali mira apo jo, do rritë me ndojmë nëse ka dali një tingulli hajrit ose jo. E kupton që atë mere? Falimderit, falimderit. Publicitet, falimderit shumë. Falimderit shumë.